Çfarë shohin të verbrit në ëndrra? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ër gjithë ëndrrojnë natën. As të verbrit nuk bëjnë përjashtim. Megjithatë, nuk mund të mos pyesim veten se çfarë shohin të verbrit kur ëndrrojnë. Njerëzit që janë të verbër ëndrrojnë po aq sa njerëzit që shohin. Kjo sepse ëndrrat krijohen në trurin ton. Ëndrrimi është funksion i trurit ton dhe jo i syve tan. Ka dallime delikate në ëndrrat e njerëzve të verbër dhe njerëzve që mund të shohin. Disa njerëz të verbër në të vërtetë shohin imazhe në ëndrrat e tyre, në varësi të moshës së tyre kur kanë humbur shikimin. Njerëzit që kanë lindur të verbër ose janë bërë të verbër në moshë të re, deri në 5 vjeç, nuk kanë vizion në ëndrrat e tyre. Njerëzit që u verbëruan pas moshës 5 ose 6 vjeç kanë ëndrra vizuale. Pra, njerëzit e verbër ende mund të shohin në ëndrrat e tyre, nëse kanë ruajtur mjaftueshëm kujtime në tru që nga koha kur kanë qenë në gjendje të shohin. Megjithatë, njerëzit që kanë humbur shikimin në një moshë shumë të re ende ëndrrojnë, por shisat e tjera luajnë një rol shumë më të spikatur në ëndrrat e tyre. Në përgjithësi, të verbrit përjetojnë ndjesit të tjera shisore më fortë se ato vizuale, pavarësisht nëse kanë qenë të verbër që nga lindja apo jo. Hulumtimet tregojnë se prekja, aroma dhe shija luajnë një rol më të madh në ëndrrat e njerëzve të verbër. Në fakt, është një pasqyrim i jetës së tyre kur janë zgjuar. Gjatë ditës, njerëzit e verbër përjetojnë shijen, nuhatjen dhe prekjen më intensivisht se sa njerëzit që mund të shohin.